Por shumë edhe me Golden Gene, dhe më thonë ajtë ka pa shopak, në Kongën, në atë shqiptarin, një të ka pa shopak për... Dhe... Për atë tipa të shkrujt diçka për... Shefqetin. Për mdoget Shefqetin, që pas kajt në gjami. Po. Edhe po, mandej ajtë... Ajtë ka pas kajt me roshi. Po, a më edhe mandej filloj me roshi shumë. Po, dhe filloj me roshi shumë, dhe shumë, nalë më zgoj mo, se të më në mon rujt, sajtë. Mirë, me rajonin s'ki probleme kështu. Ja, s'kam. A ki dost? Kom nis me pos dos kove s'fungi. A ki nis? Po, kom nis. Shumë mirë. Ata, unë e di që keni shkuj shumë, edhe aj, me tekstet ka përmen shumë shpesh në Kongë, edhe ti me shkrime, sigurisht një ke përgjigjë, edhe keni pas gjatë një. Gatë ka pashku kjo, gatë ka pashku kjo. Unë atë s'ku pos emision të amin, nuk më isha që shmi bo bashkë. Po. Pa ta tentu, në dy të reforma, po s'mujta kështu që ka vendosë ndë mi bo bashkë t'ju dhe Arjanin. A taftojmë? Golden G, hajde Arjan. Mirë mama dhe mirë së erdhe. Besoj që po njihni me Berotin. Njihni pe Kongëve. A ju në zani shtrata, pyu lo që shtu vishë mos më ngosni. Dojnë apër gjithë. Arjan, falem me Berotin bukur gjatë dhe falem me përlëllë e tema, shpo një ndërto dhe për Berotin mirët dhe me kitë pjesën e artistike, me përmënej me pjesën e stratës. Shkrum për ty, shkrum për Bleron Qerretin, shkrum për Kalashin, shkrum për Rishaqirin. Bërati është, mësë më kohë që shtu nuk ishë bërat, kishë ndryshe. Kishë pështu edhe për meje në. Pse Arjan në Kongë ti Bërat Bozhalin? Pse bashkë Bëratin për shambull, e ju Milajnë Zekën për shambull? Po ta marë kështu një jamën... Se dy një përgjana, mirë ka mujtë me qitë Milajnën. Po e thashë, une e thashë kështu shambull... Po, kena posën një debat ma erët. E ku pa pak për kështë palonë shkurt, se kështë pas qutin në fund. Po, pa e që ajka vitori o ku në fund. Në mision tem, o duhet më maru për një me, o më prish për një me, nuk kom, o mision dytë me bodi kusht tjetër më ndenjë. Mi asë gotë dohen njetë, no... Mesus qëtu. E qëtu mesus. Po, ama jo, përse e kom kritiku që dhe sen që mu ka dok, mu, sikur ti që ka dok ajo për hoxën, në mu ka dok kjo që ka thonë keq. Ose se cëllit tjetër që e kom shon kong, që e kom shon, po mene që e kom kritiku, të dhe do koptaj, a u konë Berati, a u konë dikush tjetër, nonën si a këmë shoh, asë nuk e këmë shoh religionin ose diçka tjetër. Po që ato që më kam pengu edhe mu, që i këtaj kam foli, këmë thonë edhe onë, është në drejtë e jam jam e thonë, repi ma lejën. A mo me Beratin kështu personalisht s'ki kur gjasë? Ja. A e këtë nëjë mesaj privat në rekeni, ndruk në këtë nëjë mesaj privat? Ja, s'këna. Kura? Me di e teme jo, në komente ka njerë e këmë shoh, po kipë. Dhe me thonë, kishë kujtë në koment në Facebook Berati dhe kishojtë? Po, jo, kështu kërë konë që e puna që atërë në qatë farë në zetë. Ata këthejke Berati? Ata këthejke? Se di, ollë. Pa qitë statusa, kjo ma ne këm qitë edhe në statusa. Kjo ka qitë do statusa, këm diserat, këm e diserat. Këshëm disa. A mo, ta shti, Arjan, pe sondit, o me rotim me gazetari, o Berati me rep. Me thonë, ku të shoni, shoni të taman, për taman kështu mirë. Këna rodi farë barveshje. Më disë rodi. Një barazije këna bo. Këna bo një farë barazije. Një farë dëbresh, një farë qëtësije kështë. Po ja. Një arë pëshim. Jo, në s'kom qef me posë armik kërkon. Qa është me pak ose këto ose dikën tjetër. A ki problem, Marjan, me... Kjo është konë Gjami Berati, a i konë e në kishti? Jo, si më konë kishti. A shkonë e në kishti? Për shembull, më thirë me kësha shku edhe në kishë. Me thirë Berati? Po, Berati... Ata, të në kishë me shku në bërdojnë të tretë bashkë një ditë një dikën? Po, shkujmë të bërdojnë shku. Se cëllë që shku në kishë, nëse më thirë, në institut në api kishës. Sa vajo shpije Zotit. Edhe me fej islamin, nëse nuk ka gjami me nivell, mund me i më falë edhe në kishë. Te e bëna të tonë, të në thonë që i në kishë bëhë katolik. E tash ati që e këmë qefë. Hajde, bra, qështë shetë tash ti bërat Arjonin, qështë shetë Arjonin tash ti sekretarë? Jo, unë e ati qështë shetë. Hajde. Unë e këmë qefë, dhe me përdalim për tjirëve, nëse ky ka thonë një sen, avdhen që ti si e pajtu, tash unë e këmë qefë që atë sen me anashkallu që atë të lashe, edhe me këqyrë që amuna vëbët të ardhmen, edhe me mbajt nga të njoni tjetërin, apo kupten? Mas me nëzit këto më konë kjo edhe ma radikal, e unë më konë edhe ma radikal. Dhe me ka ndodhë një incident, edhe tash amuna shumë mirë, apo vjen kisha, apo vjen gjami, edhe mesajji më koni duhen, se kërë nuk është që s'ka ndikim, kërë ka dhe me një të shkru me në status në Facebook, 800.000 lajka. Kërë të bëmë këtu? Po, edhe tash nëse e ka ndikimin, edhe nëse e ka fuqin e tina, që do mas më komuniku me të. Pse mas avdin parlmen me po kërë dhe me po une, që këtu nuk ka kur gjo personale, edhe si cëllim i qitë argumentet e veta, edhe cilat janë matë mira për venin. A të pengon e sen të të Arjoni, bërat, për shamun? Po, aja konga më ka pengu, jo pse... Në bashkë, edhe kur të kompyt,
A ka bo mirë, a s'ka bo kesë, më ke përgjithë kështu, shumë më ke përgjithë. Ka bo mirë, sepse në këtë vend ekziston liria e fjales. Po, e fjales. Dhe më thonë, letëm shonë njëri. A i labudi së më pëlqen aty. Labudi? Po, e huni që është aty që e ka. A i stupci? Stupci. Se po thonë është njëve është abedin tepër. Është tepër, po, se teksti, për që përmene teksti, punë e modhe, që tekstu në shkuj kolumne, tash, kë nuk mund e në shkuj kolumne, unë më gnu. Kë kom jetë vetin që ato, unë e kam shkrimin. Kështu që, përsa ku nuk është thirje në dhun, apëtin se kur bëth thirje në dhun, atëherë në me kena problem, apëtin se aja është tepër. A kështu që unë i thamë ti e këngëtari dëbët, kjo më thotë ti e gazetari dëbët, në regull është. Kjo në regull. Po, ki gabim që tu, unë e thamë ki ti gabim që tu, deri sa njerëzit me pushtet, se shiko domi bëhet shumë aletë se sa hajri. Ti me nëresh një gjamë të malë, ti duhet në bavakia dy javë, atë njëjtin mund është me thujme një guri, cpira, aban për një minutë. Kështu që na dhëtë me parandalu, mas me bëtë domet më dhoja. E sidomos, masis gjendja është dhe nivel botënor është ndishme në aspektin e religionit. E na, kena jetu që i thujnë islami tradicional, është fantastik, është rëndë në perandërinë të mone, që gjithashtu ka qenë njona për perandërive, mjaft tolerante në aspektin e religionit, ka toleru kisha ortodokse, serbe, greke, ka pos, sidomos me kishën ortodokse, ka pos raportet mira, po edhe me katolikë si ka pos të këshia, e tash na du të mi mërë të mirat për jasë jone, me këqyrë tolerancën, me këqyrë që to pra lojnë e islamit, që ka përfatsojmë na, të lojnë lojnë islamit, ma i miri për neve, që i që konë historikisht, që ta që i kina pas na, pra që kja du të më konë, unë me nëj, e tash na du të më ullë me njënit jetër në vedonë qëre, së kena nevojna me prish diçka që i kena në reqë, se kena funksionu për mrekulli dhe i qëtashte. Ha të vazhdojmë edhe tashe tutje, mos atencionujmë edhe ma shumë situatën, se kur s'ko me dalë i fitum për kësoj punë. Thojë një farsane, dhe me ja ka vlejt me hinë luft, të kësë njëri këmë lëzu. Pra nëse a ja ka vlejt me hinë i luft a jo, rezultati dihet nëse në fund të luftës, ti edhe ma tutje qëndrën pra pa atyre që i këthonë fillim të luftës. E jo kur të kryhet beteja, thush vala kesh banë në pëmduket. Po, po në fund kur të kryhet më thonë shumë mirë këna bo që këna hinja, po të ja ka vlejt. Kështu që na du të me pas që të parasysh. Në fund kur përfundon krejt debati edhe këto, më thonë, a ja vlejti mërë që hinëm që debata ju? Në qëtë parasopi. A fitum në i sana? Arjan, a e ki bo tekst për Beratin pëse është katolik, apo pëse ka full në... Kër e kom bu tekstin, nuk e kom di ti që e katolik. Berati? Ja, sa që e katolik, a vlen qysh, shka shumë që janë katolik edhe që janë fansat mi. Kër kërna troje shqiptare, ose më botë, mi me thonë, si a kom minatër nëse kom fej tjetër. Po gjithmonë më vëmë nëse e ngus temen. Apo këtonë, ke ku shke aj. Sa që jo katolikë, më thonë, kom respekt madhë, bile, edhe me islam, edhe me Koran, ka hadith që është ajeti, që thotë, matë ngatit për neve, jënë edhe krishterët. Për njerë së vidë, më thonë, ato që kena, islami nuk e pranon të këta është vishë ato triniteti që i kanë, dhe më thonë, tre zotë, ana që kena vishë një, që është Allahu. A do që, e ajo dalimi mes neve, se për kundra zi, që po thotë edhe me prish një diçka një të kalume, na e kena, pa marë parasysh, edhe të ishëm konë gjyllë, jo, për shembull që janë ma shumë 90% musliman e katolik ma pak. Për mund nuk prish punë, edhe lezoj komentet shumë ta kur shkruin, për shembull që ti sa do neve. Katolik mund vjen kja që menon aja është to, do në qysë, unë e kom broj temën, kur njetë nuk e kom shohë, dikon, me thonë, vit që je katolik. Apo do në që me shohë ose në onën, ose shkallë, ose komenta, ose në isen tjetër, apo do në që me shohë më fej, se nuk ma lejon islami, asë mu. Apo do në. E që ajo është që nuk kom pengon këtë që kom katolik që kom shohë, asë nuk e kom ditë. Një ke jelë dhe katolik është. Jo, nuk e, për thomë, së kon ajo qëllimi jem, u kon që bëqe e kom po ato që e ka shkru, edhe më ka pengu që përshemë më nashonë. Pejti ka shku në haqë edhe urtu pak. Po be? Urtu pak. Edhe e ka përnu publikisht se nuk për asërteja tje nuk përshonë mo. Ja nuk për ngucët. Nuk për ngucët mo. E bilis për më pëlqenë pa që ka që urtë. Arjan, po thosë që ka që urtë. Berat, të këmë pojnë intervjisë tonë pak me Gullin kër e konë, e keni mbajtë shkurt po. Nervozin akon atë. E jini kon nervoz dhe keni ndërprej për pas shutin bën muhabetin. Ka nervozuar e çika që kon me se ajo përzik el çka çka çka. Ai e çika, po na po na kemi na keni citrole kemi dash na kur fillon se do ata mutën zënu, kanë ana duhet me stancionu, se aty gati vis pat nis mutën zënu. Gati na na ana pak të motën, pak kjo është më e vjetër thonë. E kena një farë që mujna mu nalë, dhe debatin edhe shok me pas, ka një rokush me to se se ka mirë te ose aja. Jo, kështë po rejni, sa unë të thashë pështën e lejë za emisioni. A jo, humor, humor. Qëka kështë ndryshu ti të Berati edhe Berati ti të Arjoni? Si pëtë një porë, në e aku? Qëllit dëni? A, disa kështë ndryshu të Arjoni? Qëka pëngon, për shamull? Të shpëtimit pëngon që këtë dhomë që kam shtëtan, për shamull? Shpëtim të dheke që të dhomë? Anglisht i thojnë është politika që kiqit. Politika që kiqit është që kiqit së cilën baskiqit të shek qyrë me ngullë. Kështu që me he ka pëtën nuk mullë së cilë baski. Edhe kjo nuk mundet mi drejtu këtë senet. Dhe me këtë du të me pranu
që ti munësh edhe si ateist, edhe si katolik, edhe si protestana, budista, çka do, ti më pas mendim për probleme. Nuk bën më prapë. Pra për mua është e patolerueshme me nxit urrëtie, në kuptimin, më thon që muslimanët janë kështu. Dhe më kur fol me kësaj kategori, për mua si të folet me kategori të tilla, unë më nëherë çuna, dhe më s'ka debat për mua aty. Si të thotë katolik janë çështu, ti thua kupishet edhe të miq janë ton çështu. Muslimanët janë çështu, si janë këtë musliman çështu, si janë këtë katolik çështu. Edhe drejta jonë është unë Arjanit i thëmë qëtu, pra drejta se cilit njëri është më pas me ndimë, unë mëne që ka huzë të keqë, unë mëne që ka prift të keqë, unë mëne që ka pop të keqë, ka kalif të keqë. Pra se cilit për këtë njërzve, janë, se dhe të Kurani, kur jemi të Kurani, pra dhe Muhammeti, e lezova 71, okej, ti thunë, unë i referunën si mas librave. A i thëtë, okej. Muhammeti më thunë a.s. Po dhe po unë e kam dhe. Jo, ku gjo unë e famona, okay, okay. Edhe e ka, kur e ep një farshambull, e ledzova shtashtë, në gojë që të sanë. Para betejes Mekës, kur shkojnë, edhe e ka një farë kampingu, një farë veni, kur shkojnë ushtarët, aty për më pëshu para si pagant, më luftu me pagant. Edhe Muhammeti thot, alej se lomë. Muhammeti... Në ta zanë. Gjëndëm. Libra që e kom lezut muslimat... Për të ndërprej mua vetëve, që ata që e tha, dhe? Edhe kjo duha të rëkitja, dhe është puna që është mirë për ty, për mu të pagalit që e dhu. E bojnë aty fushimin para betejes, edhe ajë thëtë, Muhammeti, a.s. thëtë që... thëtë na pëjqesëm që të qadrat. Njënë për bashkëpunëtorëve ti thëtë, më falë thëtë, që të që për thunë, a është për i zotit, a ty për ta mërmenja. Sa jo, mu për ma mërmenja. Tha, ani tha, unë për tha përbësoj, ushtarakisht të është ma mirë. Tha, a i zavend si ti, tha njoni për bashkëpunëtorëve, tha, qërë tha, ushtarakisht të është ma mirë që atje më shkuna. Edhe i morin shqaturat edhe i qujnë, mesaj i këtë kësojnë është, që edhe këta janë njerës, okon i delegumi zotit, pra e ka përcil mesajin, mirë po, ajo që ka shkruun është e shajt, ajo që ka boj njerës, që bën hugja, që bën prifti, që bën aj, ata nuk janë të shajt, ata janë përfaqësuese, lexojnë, janë matë specializumë që ato. Mësusa. Mësusa, për në nuk du të mutu të pyte në. Pro në kena drejt, edhe që kjo është që e predikon edhe Evropa përëndimore. Ti ki drejt, mjur e vanshu dhe me do, ti e ki dalash që aty. E ki gabim. Pik. Edhe mas mutu që dikush të thët që ta shtije, abdin, i pa feja kunder këti religioni. Ti zë bënë me thonë, këjtë lindja mesme është e keqe. Se për që ka keq, isisi, për që ka keq, a jo, për që ka keq, na du të më konë outspoken, du të më konë zëshëm kunder fenomeneve. Pro, ajo... Ato i dimë, vetë qënë, ato që s'kanë bëjnë në islam, se ke isisi, se ke dikush tjetër. Jo, edhe mrenave një tonë, ku janë radikal, kur kanë të loshe, na du të ko paskohe, mi qërtu... Nëse një katolik ka problem, se përshemë si një hoqë që ofendohet, ose nëse ofendohet, një katolik nëse ku me bo një kongë këteme, pa e mbrojtë, ato nuk ka me lonë. Ato e bëjmë që jo shqiptarë si une. Ato ne kemi të njëti në gjakë, pa unë përrasu i që farfej e ka aj, unë e njëti si vlo shqiptarë. Po, e ti dush me ditë një sanë. Pro në Shqipni, leti këtu, në Shqipni ki ortodoks, pro na, kur fullim për fejnë ortodokse, na nismi pi serve, e na nuk e dina, ose harrojna, që i kena, si më thonë, një 15% vlazën që atje, që i kanë besimin e tëne. Pro na du të më kujdes edhe për ta. Na du të më kujdes, mas me shojt një religion të saktum, për shkak një raporti, a pi ofendojmë një milion vlazën që atje që i kena, së që janë gjakut të tënë. Po edhe mas më konë bre ata heqë, apëtin, ka dikon edhe është të dëksë mirë. Kështu që, apëtin, kështu që nuk bën na me para gjykime edhe nuk bën na religioni me na jarësu sytë edhe me po veç një drejtim. Na du të më po në shumë drejtime edhe njërë jashtëzakonisht ma tolerant të mundshme se s'kem që të tërtardhme, radikalizmi edhe përqarja kërkuj si ka një mund të isët. E se besoj që asë të shëtu t'je ka minimum. Marjan, se kështë ndryshu ti të shpimit e mëratit, të qasja e mëratit? Dëmë një pëthos, një pëm e madhe. Jo për mati, jo vishë për fejnë. Jo vishë për fejnë, e kof, për të ndryshme. Sko gollit të la fej, ose sko gollit fa njërë, edhe ishë pa fej. Po të bëj pytin për fej, konkretisht, po të mëratit si... Një pëm e madhe nësë është, adin nëse mërë frutat ajo, pa e qëllu dhe një të kalpë në kelenë. Në që që s'ka faj pema, po ka faj frutja, dhe në që që është i ka i kërëjme dhe s'ka më, hajrë për ati pema, e së në hanë, e mërë tjetërën. Në që të bëtëm, ka hoqë, nështë që nuk e ka mirë. Ka, shumë rrasë në ka, dhe në që nështë edhe mu më doke që nuk e ka mirë. Dhe në po nuk mëjmë më bazu pa e ditë sakt, a është me të folë me ajetë Koranit dhe me shka të thonë. Se nuk e di përmenç Koranit, se këmë lezu nuk e di përmenç. Dhe në ka sene që nështë nuk i di asone. Shqiptarë tresha kemi bëma? Ja, shqiptarë, se këmë bëjt, e këmë bëjt njëshin, dyshin, njësh, a e s'ka pas më konë njësh, dëshesh, adin, që ajo u konë që është pijgjumit, jëmë që kërë e këmë shumë, se dishim kërë almen, tipi.
E kom shumë për gjumit edhe kërë e më qufë, shqiptarë njëshin, dyshin e kom bo, veç do shumë kanë metë, pa ishtë i të njëshin. E sa për ato që ja ka të resha, në është ta mund me posë, që ka së pëndodhë me bo të resha. Nëse ka, nëse ka? Nëse kam prit, kam e posë tema, ama jo shqiptarë një, dy, tre, avdhen, ta ne pëndodhë vetja si ramë, për të ne tutët të ta shkru në kë e ti knuaj, a ban të thonë kesh, a ban me shkujt më radhe, të reshin me këndu ti. Ja, se këmë di kënë ma shtinke, adi. Ha? Këmë di kënë ma shtinke. Allah, kohë gjatë njëtë, a keni mëndimi të më tu. Ja, një sen që më pëlqaj dhe kjo, për shemë, që kritikon shumë sene. Kritikon shumë sene, nuk e kritikon për shemë, veç për islamin. Nuk o për shemë, si Po du mja për me rea... Nuk u radikalin në fejnë vetë. Jo, jo, si për shemë të lerim Latifi, që folë kondër islamit në konë, kërës ka folë kondër islamit, nëse ka folë kondër Shefqetit. Dhe se përmonja një javë me Shefqet. Jo, jo, këmë për cilë, në. Se së puna që veqë i thomë hajtë, adën. Se dhe fjallën sy që shtojnë është halal. Ma mirë është me thonë sy, sa me afonë ma syve njëse. Po, dikush, a vëdit të në kohën kondër islamit shumë. Unë e ku pari që ju dy këni përnu dhe pak bashkë. Unë e kom kongën malësie madhe. Kongën malësie madhe. Se për shumë, shumë bojmë pytje se së përbana e kongë për katolikë. Unë e kom kongën malësie madhe, që folë për malin e zi dhe gjdo personalitet, gjdo dëshmori, në atë kongë që përmenet është katolikë. Pitë dhe gjëllullit e keqë ka e meren, keqë në katolikë. Pa kur farë, nëse këmë bëha ato për interes, se këmë bëha me malësorin, letangojnë kush dëmë për atyne që ka menojnë që unë si këmë kënu, letangojnë edhe që ka i përket, trojeve të milion, zdumin da është katolika, është musliman. A vëtëm, po unë e musliman, edhe unë e mbroj temën, e më ma shodë dikush së kam qef kur. Nuk ja këta e mune me të shame taj, se për shemë për para e më kone më ndryshë tash, nuk me lejën, haqji nuk me lejën shumë sene. Për dhe me? Po, nuk me lejën. Po, kush do që të shame ty, si nuk ja këta mo? Po, se bërket kongës jo, se për ka shumë shtresa që për mdojnë, për shemë se asë kjo fmi të ves kish pas qef me lejën me ngu një kongë që i shajë në dikon. Po, nësoj diqka për hajrë, nësoj kunder drogës, nësoj është për nëjtë dukuri diqka tjetë, ke qka ke ajo. Se pengonë, nëse është e shef Si katoliki, si muslimani, nonën e kona. Brat, a ke përbu nëherë me këndu? Ja. Kura? Dhe me këtë merë shumë jam. Po thua? Se? Katastrova. I zonën kam katastrova. Skandal. A jesi, ma të kësë qona s'ka shonës? Jo, jo, ma të kësë. Oh, që parë zonën e kam dhe të kësë. A kongë t'i di, a kongë t'e vjetra, i di tana. A, mbalë, tekstin e adin kur t'ka përmen Arjoni? Kam arru, po ma përqyshë hona, a i kështë e i bëzhala, a i... Po ma kështë hoxën, a i kështë e i bëzhala. Qëse, Arjan, që shukon teksti, i kongës? Hoxën, po ma kështë e i kështë e i bëzhala. Po, ma fëti marë Po së bimë e për cëllim alojnë. Në shkejtë kongës dhe vizirë? Jo, veç atë, jo, veç refrenin, që aty ku përmën bratin. Ajo, veç, saki, saki. A, veç kështu nuk nële, da? A pjesën para saj që ajo, është pjesën ku përmënët kjo, dhe? Ku përmënët bratin? Dhe në me redaktu. Sigur? Ja, ja, bëj, gara, ja. Së me bani mix, ta si me bani këta remix, a që është quës, gjo. Ja, me në rejbëllë, në rejbëllë, në A përdin, nuk i mungullim se zonë në baski, le të folin mëra, a përdin, po mësë zhvendu se të bosht i shëcnis, se, a përdin, seriosisht, kër i ki 800.000 fonësa, ata janë fëqi janë, a përdin, edhe njerës të ri është kalaj mi indoktrinu, shumë kalaj më bodam me ta. Brat, se ti je ideator i këty në iniciativa, edhe sigurisht edhe ki atë farë shlipin, gjithojnë, po. Qka kështë i po të marionin bashkë, diqka që... Me të regu aty në fonësave të juj që ju nuk jeni... Qërë qështu? Qështu ata e kanë po, qështu nuk jeni... Shtekse këne i skem, po që kjo është mesaj i duhun. Po, si përresht. Dutë mjë ka dhu njerëzve. Për nëmen, Arjoni të thashtë edhe maherët, ka ndikim, ka fonësa, ka kretë atu. Ti së munësh, Barack Obama ka paskuhë, takuhët, si më thonë, me Jay-Z, në takuhët me dikan, edhe nuk e ka atë problem hiqa, për dinë se... Ti e këngëtar, ti ki ndikim edhe kur dërme përsjedhë mesajin, ti thirë njërë se ka ndikim, se si thirë ata që si ka dy vetë, ata që si shkojnë për mrapa. Na që ka mungë në me bëha bashkë. Ti asë hija vetë masë si shkojnë. Asë hija vetë si shkojnë. Pra na, se këtu, Kosovën së mundën me destabilizu katolikët, se katolikët janë pak. I nati mundën ka pak gritha sene, po këtu përgjithsia ma e modhe i tako shumicës. Edhe shumica du të më konë shumë liberale, shumica du të më konë shumë tolerante. Edhe, si janë shumicë. Shiko, Se ka njëherë qëtë që akumë përfitu une. Kove të funit e lezova një liber, Islami pa ekstreme. Islam without extremes e një turki besimtar. One për veti e posh që për një meni pas në posh dhe keqë kuptime për Islamin. Edhe shpjegon komplet pej profetit e këtej, edhe shpjegon dy shekujt e lulzimit Islamit mas profetit. Ku? Bota Islami ka posh shkencë, ka pas kulturë,
matematik, fizik, o konë shumë e zhvillu. A linda aty? Që që kanë duhet? Kur kanë plasë për plasjet mes rrymave të ndryshme, jënë konë tradicional një në nënë, racionalistat në në tjetë, racionalistat jënë konë tregtar kapitalista dhe jënë konë me profetin. Ja dhe këta tjertë kanë fillu një shpik hadithet, ku jënë orë puna hadithave, që të jetën se Kuranin nuk e shpjegon se cilin detaj tjetës tunë. I shpjegon disa. Tash kanë thonë, hadhe tash na qysh du të me jetu na. A du të me jetu qysh ka jetu profeti, a qysh du të me zhvillu jetën. Edhe mane pas ka pas një kalif edhe thët, mi dhonë hadithet me dëshmitar, me gjasht veta, me këqyr, qysh jënë konë atu, që ka mos profeti, qysh o silaj, që i ka bo. Edhe që aty jënë bo 300.000 hadithet. 300.000, se cili ka shti për qef të vetën. Një numër i madhë janë të vërteta, për ka pas tjera që s'kanë qenë të vërteta. Dhe që aty kanë linë keq kuptimet manena, që tu, për që të të thash, imperatori otomane ka qenë një tjetër islam. Imperatori otomane, jeni qertë, mishderi kanë hongëri, ka leju imperatoria. Ata që jënë konë besimit tjetër. Tjetër. Raki, jeni rakia opinë kone imperatorisë otomane. Se e kanë pas qatë rrymen e reformizmit të islamit. Alkoholi dhe atje, u shpik të bëmë duke. Absolutisht. Jeni rakia është taman rrugë, turqe. Jeni rakia gjësësi. Unë e ju nëse përdori, se e kom lanë, se e kom pima aret, po jo për shqëllime religjuze. Po du me thonë, që shkoven këtu, mi letëzu edhe njerëzë mi është pjegu, me dhe në qërë, që tu janë qështu. Nëse dikush i kështë interpretën do hadithe, për qëllime personale, ideologike, ajë nuk është të fulemen të islamet, ajë të fulemen të vetin. E në me njerës si gullë që kanë dikim, edhe me njerës si tjerë që kanë dikim, se këtë mua beti së në bënë me dikon që së nga kërkush. Pra na du të më punu bashkë, me ledzu, mundësisht, edhe me mështetë këtu, jo vishë me dole me vullë pa pos një uri, edhe qështu në menej që i nimoj mas shumë t'i venit, qështu në menej që i nimoj mas shumë t'i trive, ty më thonë se këtu egziston një tendencë, e ka bushme, që Kurani edhe jeta liberale nuk shkojnë me njënë atitë, që në të vërtita. Pra ka ven ku ti mund është më konë shështë një liberale, multipartijake, edhe këtë këtu, edhe më konë muslimani mirë. Se e til ish edhe e til paracitët. Kështu që bashkë me gullë dhe me këta, që kjo është ajo që mesajë që du të me përqu. Arjana, pajtu është? Po, që të vëtonë, kom qef edhe thashe edhe ma herë, pra ato që mështë të mendu. Pajtë, ju këni punu në fillim, do vite ma para bashkë, se të ke qenë punëtor në Ekspres, ki bo fëtë në kryqe. Po, këm punu kërëkon Ekspresit dhe më tonë gazetë kërëkon, po, kërëkon hardkopi që i thejshë. I këm bu fjarë kryqe atë pishpisë, asë këm punu në zirë. A i punë dosta me beratën atëherë? Yes, një dy herë të këm popëm duke, ma vënë në paranë. Po dhe i ka që me internet i ka bërë. I këmë bërë shtë i këmë që me ato, që ashtu da as drejturat e gazetave tjera, asë në ka njohë, kam një që e plakë. A ka nëjse më bërë, sa jemi këtu të adibili të pjesë? Jo, ha? Mirë. A pajto është me teorinë? Ja, kështë apërmen në kongë, ja, përqë. A pajto është me teorinë e Beratit? Po, është e vërtet, që da u thash, pëndërlinë dhe me ato që ka thash edhe ma herë që s'kom qef me mendu, as një katolik që unë ja kom i nati, as i Kosovës, as i dikon tjetër, se shof edhe në koncert që vinë shumë. Në s'kom qef ata mu një kesh nësë në folin një fjallë, dhe më thonë që e mbroj fejën teme. Po thomë netrën e pas një problem, ma një katolik, ku do qof taj, shqiptar, ku me mbroj të dhonë ata. A kem një koncert humanitarë të katolik në Prizren para një mujve? Po. Kem bashkë? Po, e vërtej. Në vërtej. Në sarëm me përmenë këto. Në kompozë që kontribuan për? Shumë kontribuan, edhe unë po thamë që është një ndër artista që ku ta thesh për shdo gjomë me thirë hale me qitë plojsh dhe me qitë. Dhe me thonë, le mo me të bërë njerë kështu, sinqerisht po. Sinqerisht po, unë e projektoj Arjonin, Berati mo është ta shumë i shpisi, është projekti përbashkët me First Anel dhe Express. Përfundimisht, jemi ka fundi emisionit, unë e kësha posë qef të dytë ka një, para si me ndëgju Aiden, dhe të bëhatë gati Aida, para si me ndëgju Kongën, ka një tjali të fundit, e një kapitolim që përqyjnë të ashta, të tërë kësoj bisejde, Berat. Qërë, unë e përserit i shpesh, për kjësë shëshnija jonë është e smut për tri arsyje. Shëshnija jonë është e smut se njerës nuk janë barabart me njën i tjetërin. Pra, jo krejt fëmija e prindve trajtohen në spitalet njëjta, që është keq. Jo krejt fëmija e prindve e kanë edukimin e njëjt, që është keq. Jo krejt najnat barabart para ligjit njëjt, që është keq. Pra, kur qëto kanë mu bo bashk, kur na kena më gondë barabart me njën i tjetërin, shëshri egalitare, shëshri e njëjt me njën i tjetërin, atëherë në besoj që e kena tarmen e sigurt, e na du të përbënu shumë që drejtim, e si do mëse dhe religioni, mëse e keme dhe këj hëllësësht, po mëse është i qasoj, i qati fahu, edhe i identifikum,
Pra, s'kam se me fol lemën që a fol hoxha, ose diçka tjetër, sa i vi në shkollë e madhe me pas, që që unë e fol i vich ato qka e di. Tu të në me thonë, edhe me ja qillu është keq. Nëse e thu, në ashtë asë edhe vich ja qillon, edhe ajo nuk bërë. Zutë mu duke me debatu, qëtu që debati ish nësh, është mënyra vetme me dalë nëmpi këtu ku i nëngu ju. Mënyra vetme që na, se zakonisht njerës të ju mos folë me njënë tjetë, të ju mos unjof me njënë tjetë. Që të ju në distancë të folë, po distancë, kryo holë probleme. Abedin, vishë kërë është që pe urej në dikanë, thush, hape të ulmi, abedin edhe të folëm edhe të trajtojmë që të vërshështë. Po pra ka njerë duke të këtë ndryshë, ma ndi qa se këthatë, a me ty e ku pas tonë qëtë problema? Po dhe, po në të pas problema. Mos kom pa, po më jeta kur ndaku. Jo, jo me këto. E mora shambull se ndodh kanë herë me këtë version çast më sa thotë. A keni tonë? Në fillim kena pas dosh më urrej, mane u bënum shok, apo dinë kanë një numër i madh dhe kanë çfarë. Po, pat mes është 1000. Po, na pat mes është 1000. Kështu që na duhet më kon të hapën, më kon tolerant me njëri tjetrin, apo dinë është vlera kryesore toleranca. Vlera kryesore e një shoqënie është më kon tolerant çr. Secili kur janë tonë njëjt, çfarë lezeti ka aty? Dhe më mu vesh njëjt, me jetë njëjt. Na qytotria du të mi pas njëjtë, shkollimin, arsimin edhe edukimin, kulturat e ndryshme veç janë pasuni për shoqërinë. Pasha zote mu më dhimin kërë është Prishtinën, dy qështu i full tonë Shqip. A ka vlo kërë qytet në botë nuk ka, që janë kejt një gjuhë. Fëmija jonë du të mu rritë me diverzitet, du të mu rritë me ngjyrat ndryshme. Ka musliman zi, ka të verdh, ka të bardh, ka katolik të ngjyrat ndryshme, kërë qyteti jonë du të me pas ma shumë ngjyra. Ma shumë tolerancë me njëri tjetrin. Gjuha hujës do të më na pengu, do të më na gëzu kur e ngojnë fëmija jonë, se kur t'i nxjerrim jashtë ma ne këqyrin ku i na qytu, apo din? Do të pranohen fëmija. Pak a shumë qytu, se... Arjan, për fund, val, e përmëtove që kena me shku bashkë në kish, të Berati. Po të thash mu kisha nuk më pengon, ajo është pije e Zotit. Po do me shku bashkë. Se bjen kënë gjëma me mu, po. Në vizit, a, për ati ka në gjëma vjetë. Jo, së shatë mu lutë në kishë, me hinë kishë, se unë s'di, ja, në gjami jëmë koni qënë herë. A nëse hinë kishën e lutëna që është lutëna... Po mirë dhe, mirë dhe, edhe për ati... Po, alam një ditë kështu. Një gjëma po shkojmë tonë bashkë dhe një ditë po shkojmë tonë të mas, i bjen të mas nesrit. I bjen të mas nesrit të shku. Që po du mi avon e ku marrë një dhurat. Po vesë dhe në dëpërdojnë. Unë në bratë. Veç të jam marrë tjep. Dhurat. Mi ka dhu që nuk e urej, po respektoj, jashtë norë me gjithë katolikë Kosovë që jep bërat, apo që du ma shumë të Kuranin. Arëndirë. O sip, o në gjërë sipën. Po. Të e për një arsivit se kom qef me po mirë si vetëm. Që shë ke njës këtë aldal, jetë më dhirë një slam për atin këtë aldal. Jo, unë e kom qef me lezu, kërë nështë taj ka lezu dësenën, që ataj kom lezu një pjesë që a shuj për Kuranin dësenën që ka jenë. Jo, do, kom lezu këgja dhe libra për Kuranin. Po, për Kuranin që ku e ka Kuranin në Shqipë dhe është i vogën nuk i zemë. Më fale, pse vishë për atit, pse mu shka për dognon. Ti dush me pas të shpije. Ti e shpistu, për dhurat s'ka lidhje, thujnë edhe mbreti të dhuratat. Po, vërtit. I dënë, është normale. Po, dhe qef, me respektu e me ndëru me një dhurat që isha ndëru për gjithë kuj që ma kishë dhonë më. Andaj çu. Sot në javë ta bjen Biblën. Jam ajo. Ja. Kam me ble, po s'ka lidhje, po mënej. Jam kurioz, jam kurioz. Po tutna se çere, e kisha edhe garant ndaj ditë kam edhe me nis me lezu, po do më përgatit para prakisht me informata shtesë se kam dëgju që ka çere kur shkruaj Kurani, edhe kur janë bë, abdin nuk kokon si tërsi, janë shkruar do anë do kënej mani është bashku, edhe mani ekziston mundësia e madhe që ti mos me kuptu, ti duhet më lezu shumë anash, mi marë komplet kondet e ndryshme. Me bo kritikë, mande. Po, abedin që kur ta mas me lezu si papagallë, se ti e lezo këtë, abedin, ti dush edhe me kuptu, edhe mas me keq kuptu. Korose kur e lezonë të kalon, e nështë se mërë vesh kur gjithë, dush më këtivi prapë me këshirë, që është... Absolutisht. Ka mundësi që lëkëtë e zhiqë në herë, e halo se kuptenë, abedin, ka t'il që e lezonë. Shumë është normal. Po, kështë që s'ka lidhja, abedin, kjo është në regull, unë e knaqëna me diverzitet, edhe me njerëz të etnive tjera, të religioneve tjera, edhe i respektoj shumë. Knaqëna, apëdin, se dy qysh këtë njëjtë më pengdojnë ka pak, se dy të mu hapë, se manej këtë njëjtë të izolume dhe njëjtë, filloj mas me pas tolerancën e duhen. Dhe të ma mësu sytë, me kish, me gjami, me sinagogë, me ato. Për këtë, unë si qona dhe më njëzën e nuk ndi gjami, unë e një kishën. E një si kërë këtë kishën që bëhtu të Gjevde Doda, si kishën që është po nulpion. Të dy atë një, gjami e nuk e një. Përveç kur thirë në Sabajin, kur e një, kur qona me falë Sabajin. Asë një vakë tjetër nuk e një. Ose në kanë erë dhe në Ramazan, kur është pak ma qetë, kohën kur thirë për akësham. A kishën e një tonë kohën. Të dashë që ku si tonë, këta ishin misafirët tonë për sonë të Berat Bozhala dhe Gold Age Arjana Gushi, që dha një mesaj shumë të mirë që këta dy mes vjetë i fillimisht janë edhe shokë, janë edhe ofërt, ashtë nuk gjujnë mo statusan në Facebookat të tyre, spica, janë ata njerës që bojnë thirje për tolerancë, për kulturat ndryshme në vanin tonë, e të tjera,
Unë e kësha thonë me shku me pak marketing dhe e sa të këthemi a i të bëtë gati me në këndu një kongë në pranin e Beratit edhe të Arjani se i kemi këtë mos të lëshojmë pa e reaksu pak me një kongë. Marketing, që jemi me një herë. Faleminderit motra Doçi, faleminderit Arti. Sa por motra janë në Kosovë, a dinë ajit me na tregu? A veç edhe ju tash motra Doçi, ndronja, bën me motrat të qysh një amën tjetër, a dinë? Se ato të mija. A? Se ato të mija. Ja, ato të uat janë, ja ma shfarë. Po sa si atë këtë që i bën kongë me ato dvetat, ato të motrat qoki. A koqë ja qysh e kam bëjamën. Të dashë shikus, me mësafirë ka që ke personë të Berat, falemderit. Arjan, falemderit. Une shkoj me pak marketing dhe këthena për pjesën e fundit të emisionit në Kosovë Show.